tek se buj indirekt si ton kërkuj kush ma pri shumë pi e qy qër veç pak ku po mshe unë shan kush të mje si kur sot e me legje me biçkaj një dy tre muzika në flen zemër në flej me se cilën them ndodh gjona para soj edhe pse se një me emën një mi krist homi qata kur për ta spëlqen mikrofoni do tjerë kur i një vjen me këty drejt pi balkoni jojo s'po ofendoj vetë se s'du jo që zguzoj i lypi rozot më të mira para veti si vizatoj okej problem të bëj edhe pse problem jo vet kërset mos vet ka se ta dash stup s'ndash të vjen vetë se du e jo mit me bella qi oh hej pse po bluffi rap në tek sur lyrics nuk i knej au e gjorru kur të mshet drejtin troni ta hjek i vetin pi qefi se e du mikrofoni e nëse don loj homi unë i loj në voj se mdon mikrofoni qa ta përshroj as ti vjen strut sa loran dhet ajde na tornat unë i qil dhe voj han e nëse don loj homi unë i loj në voj se mdon mikrofoni qa ta përshroj as ti vjen strut sa loran dhet ajde na tornat unë i qil dhe voj han tra ke player shoja sonin a pëndin jem e vangonin zamër mund si radormin hajt pas pak shëje fërstonin morën e du përrit dytën tretën rezim dat jo që naj sen po qështu e kem sun na për nam kom qek me ljuj duj tashe mas e dheva player nëse dhe në rrug të emër unë kjo me emër e wear jam i Prishtinë se dhe kejtë më dhinë në musha hit mu ko plët e kom e rak se kur dhezi e bëjtin inspire po ljuk të kut unë tjam ko pelqin dhe jak qa du thjesht e më në bëjt se më qojt e kom e rak reperan gjithë të stoj a më testin ja lom lirës femat kam që e pëndun si alon gjyrat e ftyrës mos vet qa bëj se ti për daloj kur unë e lëshoj mikrofonin e kom pipo me tira vru më bisht e bëj tjesht rëpovoti me zemën i notin e marë si luje luje në bëj me shdo femën e nëse don loj homi unë i loj nevoj se mdon mikrofoni që da përshroj as ti vjen strut sa lora hët ajde na tornat unë i qil dhe voj hët e nëse don loj homi unë i loj nevoj se mdon mikrofoni që da përshroj as ti vjen strut sa lora hët ajde na tornat unë i qil dhe voj hët.